për kafshë shpiake, kemi kafshë shpiake, do majmë turizim, është edhe kjo diçka që për cilën ka marrë shumë ankesa të drejta për nga njerëzit që kanë qenë, kanë një lidhje të tyre me kafshë shpiake, dhe në platformë do të ketë dhe një autorizim specifik. Por i lutem shumë sepse duke bërë autorizime për bizneset, ka një mori kategorish, një mori detajesh për zgjidhur dhe brenda ditës nesërme besoj që do jenë të gjitha të konsoliduar në mënyrë që java tjetër të jetë më e thjeshtë për të gjithë